Ai ishte i tmerrshëm, rrëfimi drithëruesi të dhunuarës nga Dragoj Kavos. Dimitris Aspioti, 47 vjeç i njohur si Dragoj Kavos, një përdhunues serial, u arrestua nga policia greke pasi kishte rënë në një humner rreth 200 metra poshtë duke pësuar dëmtime të vogla, por jo aq sa për të rrezikuar jetën. Policia helene e shpalli Aspioti në kërkim pas dëshmisë së një grua shqiptare, e cila ka thënë se përdhunuesi e kishte marrë zvarr dhe e kishte përdhunuar në një pyll duke e kërcënuar me armë. Dimitris Aspioti u dënua në vitin 2012 në një mënyrë shembullore duke marrë 52 vjet burg. Ai u dënua për përdhunimin e së paku 10 grave britanike që kishin ardhur në Greqi si turiste, por ai u lirua në vitin 2019 duke përfituar nga një ligj i kohës në Greqi. Aspioti dyshohet se ka përdhunuar mbi 100 femra deri në vitin 2012 përpara se të vijë në pranga. Një nga viktimat, një britanike, doli hapur publikisht pasi Dragoj Kavos u lirua duke kërkuar dënimin e tij sa më të gjatë. Një person si ai nuk ndryshon asnjëherë. Jam tmerruar kur mora vesh se ka dal nga burgu, ka thënë ajo. Ai do të bëjë të njëjtat gjëra që ka bërë me mua dhe me gratë e tjera, u shokova kur u lirua. Ai kishte dhunuar seksualisht një mikeshën time dhe ajo më tregoi se ishte përdhunuar nga një burrë që e ka njohur nga tatuazhet që mban. Sa po pash ato tatuazhe, e dija se çfarë do të ndodhte edhe me mua. Ka rrëfyer turistja britanike abuzuar seksualisht.